Ma bërë 2020-ën speciale. Eros Grezda I bën si asnjëherë dedukim, dedikim dashurie Oriolës. Një ndër çiftet më të komentuar të vitit që lan pas ishin padyshim futbollisti Eros Grezda dhe modelja Oriola Marashi. Karantina u bë shkak që çifti më I ri showbizit shqiptar të pikasej nga mediat roz dhe më pas të konfirmonin çdo gjë, duke u bërë qendër e vëmendjes. Në natën e ndërimit të viteve, futbollisti nuk ka rezistuar të publikojë një foto me modelen bukuroshe, ku edhe mbishkrimi nuk ishte më pak I bukur. 2020-a nuk ishte më e mira, por ti më bëre speciale, të dua, shkruan Grezda. Por urimi publik për partneri nuk ka munguar as nga modelja ku shkruan. Gëzuar vitin e ri, Eros Grezda, lutem gjithmonë për ty, të dua. Çifti nuk mund të mbyllte më bukur vitin edhe pse nuk kanë festuar në praninë e njëri tjetrit, por secili në familjen e tij.